Homazhe e përndertë të ndjerit Bajram Rexhepi janë zhvilluar në hollin e kuvendit të Kosovës. Një numër i madh i qytetarëve dhe personaliteteve të rëndësishme në Kosovë kanë kaluar pranë arkivolit të ish-kryeministrit të ndjerë. Po ashtu një numër i madh i politikanëve dhe njerëzve me funksione të rëndësishme janë nënshkruar në librin e kujtimeve për këtë rast. Në mesin e atyre që kanë shkruar deri më tani në këtë libër janë Ramush Haradinaj, Avdullah Hoti, Shpend Ahmeti, Ismail Kurteshi, Kadri Veseli, Lutfi Haziri, Melihate Tërmkolli, ish kryeministri Bajram Kosumi, ish ministri Bujar Dugolli, Sabri Hamiti, Ilir Deda e Fatmir Sejdiu. Po ashtu pranë arkivolit të ish kryeministrit kanë kaluar pjesëtarët e forcave të sigurisë së Kosovës, të policisë së Kosovës, shoqata të veteranëve të luftës dhe qytetarë të shumtë. Në ndërkohë në mbledhjen komemorative që u mbajt për të kujtuar veprën e Bajram Rexhepit, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka vlerësuar lart figurën e ish kryeministrit Bajram Rexhepi, duke e cilësuar si humanist, adhetar, veprimtare, burshtetas të shtuar. Sot jemi këtu për të vënë nderimet më të larta shtetërore humanistit, adhetarit, veprimtarit dhe pushtetasit të shquar të shtetit e Kosovës, doktor Bajram Rexhepit, i cili u ndon nga jeta në një moshë relativisht të re. Me karrierën time politike, Bajram Rexhepi ishte ndër personalitetet emblematike që kanë punuar me virtytet e rralla në rrugën e realizimit të lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Ajo shqua për guxim, profesionalizëm dhe humanizëm, që është në vitet 1996-1997 dhe me te duke shëruar luftetarët e lirisë. Doktor Bajram Rexhepi ishte mjeku i parë i ushtrisë lirimtare të Kosovës në Kosovë. Në vitet 1998-1999, a i gjendi kudo ku ishte beteja në Sharë, në Rapë, Drenicë, Qeqavicë, Mitrovicë, për herë pranë ushtarëve dhe qytetarëve të Lagosur. Vajza e tij Vanesa Rexhepi e përmbajtur u ngrit shkallëve të skenës në Teatrin Kombëtar, vendi ku mblodhi qindra njerëz në nderim të veprës së ish kryeministrit Bajram Rexhepi. Në këtë akademi përfitimore, në ndërim të më të dashurit tim, babit tim, doktor Bajram Rexhepit, edhe pse e pikëlluar dhe e ka të ndisur nga dhimbja për vdekjen e ti, do të përballojmë pikëllimin me krenarin që na la në trashëgimi me personalitetin e ti prej një punëtori humanisti dhe krimi të madhë. Virtytet e larta të babit tim, dashurin, sinceritetin, butësin dhe këshillat e ti do t'i ruajnë dhe do t'i kultivojnë me përkushtim për bleznit e reja. Në emër të familjes time, në emër të familjes Rexhepi, falenderoj përzemërsisht institucionet shtetërore të Republikës e Kosovës për angazhimin maksimal dhe përkushtimin për trajtimin gjatë kohës së sëmundjes e ti, e veçanarisht për organizimin e kësaj akademie përkutimore. Falenderimi pak u fishëm edhe për shtetin tërkë që ndëmëj pak u sim në trajtimin e ti spitalor. Varimi ish kryeministri të Kosovës Bajram Rexhepi është bërë në orët e pasdites në fshatin Shqipol të Mitrovicës.